Kemi mbritur në studio dashumiq, vijojmë të mbetemi në mirëmëngjes Shqipërinë në këtë pjesë të dytë të këtij emisioni ku do të fokusohemi në të tjera tema interesante, siç është edhe ajo në vijim, do të flasim për implikimet dhe kriminalitetit policor në drejtsinë dhe sigurinë publike. Është raporti më i fundit që sjell të detajuar në fakt një pasqyrë në radhët e policisë. Për të folur mbi këtë raport dhe konkluzionet do të kemi sot në studio hartuesen e raportit të Driola Kraja nga Qendresa Qytetare. I themi mirëmëngjes së bashku, mirëmëngjes. Mirëmëngjes Driola, mirë se erdhët. Isim njëherë me raportin implikimet e kriminalitetit policor në drejtsinë dhe sigurinë publike. Si u hartua dhe çfarë synimi kishte? Në fakt, Qendresa Qytetare është duke bërë raporte çdo 3 muaj do nxjerrim nga një raport në qendres ose në pamjen tonë të ministrive të ndryshme të Shqipërisë. Unë mora ministrinë e brendshme dhe doja të shihja në fakt për se sa policë futen ose implikohen në krime. Në krimet tona, doli shumë natyrshëm, në fakt nëse ti edhe futesh dhe kërkon në internet për krime që kryen policët ose policë arrestuar, mund të gjejmë lajme periodike çdo një javë, çdo një muaj. Është bërë diçka shumë normale në sistemin ton, është bërë shumë sistematike, edhe doja ta shihja nga një këndvështrim me numra statistikor dhe të jepja udhëzimet e mia, referimet edhe zgjidhjet që mund të kemi. Meqense e preke, ky raport është bazuar i gjithë në research që mund të bëhen në internet apo keni kërkuar, hulumtuar edhe nëpërmjet dosjeve në policinë e shtetit apo tjera me radhë? Kryesisht është bërë gjitha nga kërkimet në internet. Në fakt, ne kemi një të mirë që e kemi digitalizuar pak a shumë institucionet tona. Institucioni që unë mora për bazë ishte AMP-ja ose agjencia mbikëqyrjes policore. Këtu gjenden statistika në fakt shumë thjesht në të gjithë website-in e vetë me raporte mujore dhe me raporte vjetore. Për dosje specifike kam nisur shumë kërkesa informacioni tek shumë institucione si Ministria Brendshme, Prokuroria Posaçme, Prokuroria Përgjithshme, po ka marrë shumë pak përgjigje. Megjithatë, Driola, ju thatë pak më sipër se edhe sikur të mos bësh kërkime të caktuara mbi inkriminime të mundshme të policisë, për fat keq ndodhë në mënyrë periodike, ne të kemi lajme të tilla pikërisht nga strukturat policisë. Dhe pyetja e madhe është cilët janë faktorët që ndikojnë në kryerjen e veprave penale nga strukturat e ndryshme të policisë së shtetit. Një nga faktorët, paktën për korrupsionin, në shtetit tonë shihet shumë që janë edhe pagat e ulta, policët ndoshta nuk vlerësohen as shumë sa duhet. Korrupsioni në fakt zën një 17% ose një numër shumë të madh të gjitha krimeve që mund të kryejnë, por kemi edhe krime të tjera si vjedhja, si vrasja, si ndërhyrja me dhunë. Këto krime nuk edhe mund të kenë një implikim ekonomik, një implikim që njerëzit nuk janë të lumtur me jetën e tyre dhe për këtë arsye mund të veprojnë me dhunë. Por një nga arsyet kryesore është sepse vetë policia si post, në abstrakcionin e vet, është një vend që ti ke pushtet. Shumë njerëz që duan të futen në polici kanë dëshirë që të abuzojnë këtë pushtet. Janë persona që janë të prirur për të abuzuar pushtetin që ata kanë. Pra një nga shkaqet e këtyre janë vetë persona që futen në polici. Ne nuk kemi një sistem që i kontrollon shumë mirë, i bën një background check shumë të fortë këtyre policëve që duan të futen në akademinë, pra që në hapat e parë. Normalisht kemi atë check-un për precedentet penale që mund të ketë të polici, por nuk kemi një check për natyrën psikologjike që ka personi që do të futet në akademi. Pra hapat që në hapat e parë ne kemi një problem në futjen e policëve në sistemin tonë. Pra ju po thoni me pak fjalë që me aplikimin që bëjnë studentët për qenë në radhët e policisë në akademinë e policisë, sigurisht e bëjnë me një pikësynim të qartë, për qenë pjesë e botës së krimit, e botës, le të themi, e shantazheve, në shumicën e rasteve edhe të përdorimit apo shpërndarjes së drogës. Kemi dëgjuar raste në fakt. Megjithatë, a ul kjo besueshmërinë tek qytetarët, pra a përdhoset figura e policisë në sy të qytetarëve? Figura e policisë përdhoset, ndoshta është term shumë i fortë ai, sepse ne policinë në fakt duhet ta shohim si një ndihmës që kemi ne. Ne paguajmë me taksat tona posin e policisë, ne paguajmë që këta persona të na mbrojnë, këta persona ne ndalojnë në rrugë
kur nuk jemi ndoshta duke shkelur, ose kur jemi duke shkelur, mund të bëjnë me gisht nga xhepi për treguar që më e plek se do të mund kalosh edhe pa marrë job. Pra, ka shumë probleme edhe ka shumë mënyra në cilat polici mund të të futet ose të ndërfutet në jetën tënde. Dhe për këtë arsye ne kemi krijuar një lloj frike nga polici, ndoshta nuk është frika me dhunë, është frika që ata mund të na kërkojnë ndonjë gjë që ne nuk e kemi në dorë që t'ja japim atyre, siç është përmes korrupsionit. Kemi frikë nga polici edhe me ndodhinë e Klodian Rashës që vdiq, edhe atëherë ndodhi një turbullirë e madhe shumë e fortë në radhët e policisë. Pra, ne kemi një besim pak të ciflosur për... Nëse bëjmë një krahasim, çfarë mund të themi me trajtesën që i bëhet policëve të inkriminuar në vendin tonë, krahasuar me shtetet tjera? Pra, si funksionojnë shtetet të ndryshme dhe apërafrohen masat edhe nga vendi ynë apo jo? Shtetet e tjera ka një përgjigje si fillim nga civilët shumë të madhe. Në qose në Amerikë, ose në Shtetet Bashkuara pra, ose në vendet të tjera, një policë mban gjithmonë kamerat në trup për të kapur, dhe këto kamera shumë thjesht mund të hidhen në publik, duke treguar raste shumë të forta të korrupsionit, dhe ka një kundërpërgjigje civile shumë të fortë. Ne këto kundërpërgjigje civile, që është pra baza e përgjigjes së një shteti, nuk e kemi. Ne madje inkriminohemi dhe bëhemi bashkëfajtor duke dhënë para për korrupsion, ose duke përdorur një nga mënyrat e tjera të korrupsionit. Në stadin e shtetit, shtetet e tjera, edhe shteti jon është mirë në sensin që ne kemi agjenci që i mbikëqyrta policë, ne kemi masat e sigurisë që janë këto kamerat në trup, por në faktin që sa i arrestojmë këta persona, sa këto persona më pas mund të gjykohen në gjendje të lirë ose jo, dhe më pas të dënohen për këto krime, numrat e kemi shumë të pakt. Në fakt, në qoftë se ne kemi kallëzime në prokurori, ose kallëzime ose denoncime në AMP, shohim që përgjigja e AMP-s ose e denoncimeve që kemi është në 39% në vit të personave që janë të denoncuar. Por persona që janë të denoncuar mund të krijohet faili i veprës penale, por nuk marrin një dënim. Ndoshta do të thotë që nuk është se janë fajtor, por numri i denoncimeve, me numrin e personave që vijnë nga media, me numrin e personave që vijnë nga institucionet të tjera, tregon një disbalans shumë të madhe mes personave të denoncuar dhe të njohur, dhe personave që në fund marrin sankcion. Megjithatë, fakti që policët në botë apo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës si kundërshtetuat edhe ju kanë kamera në trup, nuk do të thotë që atje nuk ka korrupsion. Mund të ketë, por mund të ketë edhe nivele më të larta se sa kaq. Madje shpeshherë skandale dhe policisë, le të themi të Shtetet e Bashkuara të Amerikës, New York, kryesisht apo edhe vendeve të tjera, sigurisht kanë pasur skandale shumë herë më të mëdha se nëse do t'i krahasoni me vendin tonë. Megjithatë, sigurisht që nuk ka një shoqëri perfekte, nuk ka një polici perfekte, kudo. Dhe fakti që mund të kapen disa nuk do të thotë që e gjithë policia e shtetit shqiptar mund të jetë inkriminuar. Megjithatë, nëse ndalemi tek raporti përfundimtar, çfarë mund të themi? Çfarë ka, le të themi, në fokus ky raport? Raporti ka në fokus që ne të japim përgjigje ose të japim mundësi që policia të reformohet. Duhet të japim zgjidhje për problemin që kemi, duke shtruar atë si fillim me statistika normalisht. Zgjidhjet që mund t'i jepen inkriminim të policisë, si thash, edhe problemi kryesor ishte që në rrethet e para të futjes së nxënësve ose së studentëve në akademi, duhet një reformim i akademisë me kurrikulën që ajo ka. Ne duhet të fusim shumë më lëmë psikologjike në akademinë tonë për të kuptuar sensin e individit, për të mundësuar depërshkallëzimin e shumë situatave, për të marrë në pyetje, ose jo për të marrë në pyetje, po për të kuptuar psikikën e personit që futet në akademi. Më pas duhet të kemi një reform në kokat. Ju mendoni që çedimi është pikërisht te kurrikula e atyre që vendosin të studiojnë për akademinë e policisë, apo është më pas qasja që ata kanë në profesion? Ajo është një hap shumë i mirë, i parë, që mund të merret. Normalisht ne kemi probleme dhe problemet kryesore ne na vijnë nga kokat e policisë, në komisari, drejtorët. Këto janë persona që në fakt duhet të kapen ose të gjykohen, të kalojnë një veting, edhe vetingu do të ndërmerret nga shteti, por nuk është ndërmarrë deri tani, edhe pse ka shumë vite që flitet. Normalisht është e mirë që ne t'i vendosim
kryesorin ose t'i vendosim gjithë vëmendjen ton kokave të policisë, por nuk duhet lënë pas fakti që studentët që futen nuk po marrin një trajnim të duhur dhe për këtë trajnim jo të duhur bien shumë let pre e inkriminimit të tyre. Qartë, a ka një diferencë mes brezave, nëse referohemi dy brezave të policisë, atyre të rinjve të cilët aspirojnë për qenë vërtet policë dhe për të mbrojtur rendin edhe ligjin, me një brez, le themi, që mund ke studiuar shumë herë dhe rreth viteve 90 apo 2000. Arriti ta bëj ky raport që ju keni përpiluar diferencën midis brezave në policinë e shtetit? Vëmendja ime nuk ka qenë tek moshë ose breza. Në raport edhe me krimin, në? Po, në raport me krimin, ne dim që mund të marrim një, ta shohim si në parantez që studentët ose persona që duan të futen janë më shumë ideologjik, kurse persona që kanë kohë që janë në radhët e policisë e kanë kuptuar sistemin, edhe për këtë arsye janë bërë një me sistemin sepse nuk kanë mundur ta luftojnë atë. Ne shohim që studentët ose persona që duan të futen në radhët e akademisë duan të ndryshojnë policinë e shtetit, sa ja dalin kur futen dhe bëjnë pjesë dhe shohin oficerët dhe shohin komandantët e tyre, duke inkriminuar veten, që më pas të mos inkriminohen vetë ata, shumë e vështirë. Triola, faleminderit që ishit me në studio. Faleminderit juve. Faleminderit, ishte kënaqësi.